إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم للمحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد فلدرم الله نمضروار تبارك وتعالى كريوسين تون ذات الجفسيس ذاتماتين انشتروهمي ذي فرولم ذاتمات أذروم ذاتمات أمذروم زوت التون كور شاشنو كيبايم دشمويم سا الله واشنية Krijuesi gjithësisë dhe se nuk ka tjetër të adhuruar posti. Ashtu si që dëshmoj se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem është rab dhe i dërguar i Allahu të madhruar të bareke wa taala. Pastaj të ndëruar lëzër musliman nuk ka dëshim se knatësi e plot është në pasimin e Koranit dhe sënetit pejgamberit sallallahu ta'ala aleyhi wasallam dhe se jeta me islam dhe në islam është jeta me lumëtër dhe më krenar është knatësia me madhe në të cilën e për jetan dhe jetan besimtari dhe muslimani duke adhuruar Allahun e madhruar dhe duke pasuar pejgamberin e bekuar sallallahu ta'ala aleyhi wasallam dhe se e liga e të nat liga dhe e keqja të nat këqia është me devijuar është me lan anash është me zgjedhë diçka tjetër jashta Kur'anit dhe sunetit të pejgamberit sallallahu ta'ala aleyhi wasallam e ne kemi parasi shumë mirë se në qëfar kohë jetojmë dhe në qëfar situatë dhe gjendje jetojmë dhe kë kemi mbrenda dhe kë kemi jashtë dhe qëfar gjendje kemi ardhë edhe ne vetë musliman andaj e kemi parasysh se nuk është leht edhe me mbajt dinin Allahu të madhruar mu kapë fort për këtë dini për këtë islami ndoshta është me vështirë se sa që ka qenë kur dëherë më parë duke pasur parasysh fitnet e mëdha faktort e jo e shumë të jashtëm edhe të mbrendshëm të cilët ndikojnë që njeri ju herëherë rona zët të luhatet në bindjen dhe besimin e ti që e ka dhe nga një herë ndoshta të zgjedh apo të shkoj mendja të zgjedh diçka apo dike tjetër jashta islami qofte dhe një pjesë tjetër qka është në realitet në kundërshtim me Koranin dhe sinetin. Pra kohë rand dhe vështirë,
Andaj kemi nevoj shumë tja përkujtojmë njëri tjetrit. Kemi nevoj më shumë se sa që kanë pasër ata që kanë qenë paranish. Nëse për ta Allahu ka thanë, wa dhëkkir fe inna dhikra ten faul mu'minin, përkujtoja vëtë atyre se ata nga përkujtimi kanë dobi. Nëse kjo vlenë për gjeneratat e kaluara, të cilat kanë qenë më të ruajtura dhe më të mbrojtura, të cilat më pak kanë pasur mundësi me devijuar, me lajthitur dhe në haram zhytur, atëherë ku është gjendja jonë, atëherë si duhet veprojmë ne, ndaj vëllezërve dhe motrave tanë, në veçanti ndaj rinis tanë, rinikje të cilën janë duke gëlltitur, armiqtë e Allahut të madhruar, të jashtëm dhe të mbrojtshëm, se cili me qefin e ti, se cili si mbas epsheve të ti, se cili me metodologjinë e ti, se cili me atë ide të frymzuar dhe të shpikur, nga i mallkuar i shejtan, krejt atë mundë dhe njerëz, derdhen për ta devijuar këtë rini tandë, këtë rini në të cilën, dhe prej se cilës presim shumë, ne në të ardhmen, ashtu si kurse çdo popull i cili pret nga rinia e tij për periudhën ardhshme. Më shkuar ma konkret, të ndëruar vëllezër musliman, jemi në fund të vitit shkollor, apo po afrohet fundi vitit shkollor dhe po përfundon edhe një vit shkollor, dhe shumë e i riu dhe e reja po diplomon, po e kryn shkollën e mesme, po rriten, po i hyn në krah familjes, edhe pa dyshim se ata gëzohen, edhe kanë të drejtë të gëzohen, sepse të gjithë ne kemi kaluar në për ato faza dhe jemi gëzuar shumë, kanë të drejtë të gëzohen, po edhe ne gëzohem, po edhe familjet e tyre gëzohen, që po rritet rinia jonë, po shkollohet, po mësën dyqë, nga dija dhe nga shkenca dhe nga një horit e përgjithshme të cila do t'i hinë ati një punë gjatë jetës e ti të ardhshme dhe do t'jenë të dobishme dhe për shoqërinë. Por nga ana tjetër, kur vije fundi vitit, shumë herë mërzitemi ne të gjithë së bashku, sepse tashme në fund të vitit organizohen mbrëmje të maturave e pak ma heret edhe eskuzione për këta të ri, ku qëllimi i tyre, kryesor dhe pa dyshim, është që të shfrenojnë këtë rini tanën, që ta prishin dhe ta devijojnë dhe ta lajthitin këtë rini të shkelqyshme me të cilën kemi derdhur njërës duke edukuar se cili familjen e vetë, po dhe në shëqri dhe tashmija kemi dërzuar arsimtarëve, kinëse për të edukuar dhe ata mirësht nuk punojnë në emanetin e tyre për të quar në vend ashtë që shkërkohet prej tyre, por përpichen që me gjdo mund dhe gjdo përpjekje ta devijojnë rinin tanë, dhe këtu mramje të maturave të cilat organizohen në fund të vitit gjithandej në për Kosovë, nuk janë tjetër vetëm se një dëshmi e gjallë dhe një dëshmi e fort për këtë luftë të madhe psiqike dhe shpirtrore, e cila josh drejtuar maturandëve tan dhe rinis tan për të devijuar dhe për të shkatruar këtë rini. Thuaj ndash ndryshe, me fjalor tjetër, atë mund që nuk kanë arritur të realizojnë, apo ato rezultatet të cilat u kanë mungguar armiqve të Allahut dhe armiqve të popullit dhe armiqve të shoqërisë, që u kanë munguar dhe nuk kanë arritur të realizojnë gjatë ligjaratave të tyre nën mujore, gjatë vitit shkollor, mundohen dhe përpiqen edhe njëherë dhe ndoshta për herët të fundit gjatë kësaj periudhe shkollore të mesme, që ta devijojnë këtë rini tonë duke organizuar mbrëmje të maturave, ku atje i bëhet luftë madhit Allah Azza wa Jall. Fillimisht ndoshta prindi shkret duke mos e kuptuar mirë dhe në esenc realitetin e këtyre mbrëmjeve dhe qëllimin e organizimit të tyre,
ndoshta nuk e pengon bijen e ti edhe birin e ti, por ne që shpresojmë se i kuptojmë këtë gjana, më mirë se sa ata të ri, po edhe se sa shumë prind të tyre, e kemë për obligim, vajgjib dhe bërq, të atërhekim vrejtjen vlëzërve dhe motrave tanë, nga njëra anë, dhe nga ana tjetër prindërve tanë, prindërve të tyre, pra vlëzërve tanë, që janë prind të tyre, që ta kenë frikë Allahun e madhruar, dhe ta studiojnë, dhe ta analizojnë, se çka është ka bëhet me evlad, me fëmijë, me shpirtin dhe zemrën e tyre, për të cilët këta janë në gjendje, ta flijojnë edhe vetveten e tyre për fëmijët e tyre. E ne u sigurojmë, dhe ju të gjithë dëshmoni, sigurisht, se aty nuk ka e keqen këtë dynja që ka nuk bahet, dhe thuaj ndaj ndryshe, ndash ndryshe, nuk ka asnjë e mirë, e cila bëhet për atarësi është turp, minimumi, dhe është marë me marë pjesë në për atë vende një iri dhe ere, serioze dhe serioz, i cili deri më tash që ka mbrojtur moralin e ti, e ka mbrojtur ndërgjegjen dhe karakterin e saj, tash me lejuar dhe me bë viktim e atyre që janë keqa dash, ndaj tyre dhe ndaj nesh dhe ndaj këti populli dhe ndaj kësaj toke, e mirësht. Shumë njeriu ja dën të keqen kësaj rinie dhe këti populli dhe mirësht si dyti, po kem frikë sa ata që punojnë për keq jenë më shumë se sa ata që punojnë për mirë. Andaj, kjo është edhe një argument tjetër dhe një vështërsi mbi ato vështërsit që i cekëm më herët se nuk është lehtë me qëndruar i devotshëm dhe i sinqert, i mbrojtur në këtë kohë të ligë kur thuaj se të gjithë për pas atyre që i kam shiruar Allahu janë vërsual, janë vërsulur në luft kunder karakterit, ndërgjegjes, moralit, kunder një kulturë të plot, të një popullë të plot, kunder një gjenerate, e cila në të ardhmen pritet që t'i kap frejt e këti populli dhe ta që i kitë popull në atë rrug në të cilën është edukuar ajo rini. Andaj e kem obligim para Allahu të madhruar dhe si dyti para këti popullë dhe kësa i shëqërije që emanetin ta qëjmë një vend dhe t'ja kujtojmë nda shamirve të dinit e Allahut dhe të këti vend dhe të kësa i toke dhe të ardhme së këti populli se mos bini viktim e atyre njerëzve të ligë dhe shpirt ligë të cilët donë të luajnë me bitë dhe bijat e juaja. Ata janë të ri, ata janë adoleshent, ata nuk mendojnë largë, ata mendojnë vetëm të kënaqësia momentale dhe afat shkurtur, ndërsa ne duhet jemi ma largë pams, duhet shqyqoj ma largë për qëlimin e organizimit të atyre mbramjeve, po dhe veprave të tjera të cilat bëhen në drejtim të rinis tonë të bive dhe bijave tanë. Andaj, në këtë rastet duhet kërkojmë faljen nga bejt dhe bia tam, se pare të mundohemi të bindim, se është haram dhe mkat, dhe sa të nuk janë në interes të tyre, por janë në dëm të tyre, se dyti të bindim se këtë Allahu nuk e dan, Allahu e luftan, aty Allahu është në kundërshtim, me atë mbledhime, me atë të bime, me atë mbramje, dhe sa të zbret hidrimi Allahu të madhruar, të bareke wa ta'ala. E atë ku zbret hidrimi Allahut është rëzik dhe shumë keq me prezentuar, edhe nëse nuk e ke njetin e keq, nuk guxon muslimani me të lëruar vetë vetën e ti e me prezentuar në ato vende ku zbret hidrimit madhit Allah azza wa jall. Ne kemi frikë se mos pëfutemi në ajetin koranor që Allah i madhruar ka thonë وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Keni frikë nga sprovat, nga belat, nga dënimet të cilat kur zbresin nga i madhi Allah azza wa jall, nuk i përfshin vetëm ata të cilët kanë bërë mëkate, por i përfshin edhe të tjerë, dhe se Allahu shedidu liqab, dënimin e ka shumë të rëndë.
Andaj, ata qa prezentojnë në përapot ato të bime, me dëshira pa dëshirë, me një të mira të keqë, futën në hidhrimin e Allahut të madhruar të bareke o të ala. Dhe jo vetëm kaq, për duhet kemi frikë dhe duhet kemi parasysh se mos po hidhrohet i madhi Allah ndaj të gjithë neve e me na shiquar Allahu me sy të hidhrimit nuk na vy neve jeta më. Dhe jemi duke parë se çfarë smundje është duke dërguar Allah i madhruar si rezultat i mëkateve të mëdha të cilat janë duke i bërë njerëzit gjithandej në përbot, janë duke munduar ta sfidojnë të madhin Allah azza wa jall dhe kanë harruar se jetojnë mbi tokën e Allahut dhe në qiellin e Allahut dhe rreziten prej diellit të Allahut dhe thithin ajrin e Allahut dhe pin ujit e Allahut dhe marrin oksigjenin e Allahut te bareke o taala. Krejt këto i kanë harruar dhe kanë harruar se Allahu ashtu si është i mëshirshëm, po ashtu edhe dënimin e ka të rand, dhe se Allahu xhelezan ndaj dinit të ti, ndaj harameve të ti, ndaj farzeve të ti, xhelezan më shumë se sa që xhelezojmë ne ndaj dinit Allahu të madhruar të bareke o të ala. E ne që ditemi dhe befasohemi si është e mundur që prindi musliman e besimtar të verbohen sytë e ti e të pajtoj ta dërgoj vajzën e ti dhe djalin e ti në mbramje të maturës. E afran afer me makina me kerë, apo në kam deri ta i restoran, apo në atë vend ku do të bëhet haram. Dhe jo vetëm kaq, por mëkati është edhe më i madh, kur ai pajton me dëshirën e ti dhe e shef me sytë e ti, se si e bija e tina, veshet me një vesh ekstreme, ku është tepër marrë dhe turpë, më vesh ashtu para babajt i cilje ka lindur dhe para vlëzërve të saj të cilet kanë dalur nga një bark e lemo, më vesh para mashkëve të huaj që është vesh te për provekuse dhe nga cmuse. Dhe më starojmë dhe më stalojmë anash edhe qmimin e madhë të cilën e paguajnë qoftë para të vesh apo qoftë edhe për mbramin e maturës. Të gjitha janë këtu harame, mbi harame, mbi harame, për të cilat dikush duhet të përgjigjet nesër para Allahut të madhruar. E në këtë dynja ne jemi thellë të bindur se shumë herë njerëzit shpëtojnë nga përgjegjësia, arrin me ik përgjegjësisë me dinakrin dhe poshtërsin e tyre që e kanë dhe hipokrizin e tyre, arrin me ik përgjegjësisë në këtë dynja, por asnjëherë dhe kurrëse nuk arrin me ik përgjegjësisë para të madhit Allah, para gjykatësit suprem, kur do të dalemi nesër në ditën e gjykimit. Andaj ne punojmë për atë ditë dhe ruhemi për atë ditë dhe kemi frikën për atë ditë dhe ruhemi nga haramet për atë ditë dhe kemi parasysh atë ditë para se me pas parasysh këtë ditë në të cilën jemi duke jetuar në te. Vëllezër musliman, tërhesh një vërejtje në bijve të ju, vëllezërve dhe motrave të ju, mundohoni të jenë ata të cilët urdhrojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja, minimumi nëse Allahu e'udhu billah ka vendosur apo vendos me zbrit dënim bine bilen e të dalimi nesër para Allahu të madhruar me ftyra të bardhra dhe të justifikuar dhe të arsyetuar se ne zoti jon nuk kemi heshtur, nuk kemi pajtuar me këtë dukuri dhe me këtë fenomen, ashtu qysh nuk kemi pajtuar me asnjë dukuri dhe asnjë fenomen që është në kundërshtim me ligjin dhe shariatin tënd, por kemi qenë të dobët dhe të ligj dhe nuk kemi pasur mundësi më shumë të bëjmë për pas kësaj që kemi bërë. E ti e din më së mirë zoti jon. Nashta Allahu na fal, nashta Allahu na fal, dhe ndoshta edhe më shumë se kaq për hatër të atyre të cilët e luftojnë dhe urrejnë dhe kundërshtojnë të keqen dhe lusin Allahun e madhruar që mos t'i dënoj ymetin ton, por t'i udhëzoj kytrini, ndoshta për hatër të tyre Allahu i madhruar nuk zbret dënim mbi këtë popull.
dhe mos harroni se në ka mundësi ku krejt një popull, krejt një shoqëri dhe një vend, jenë mbolaj, meritojnë, me quhet dënim Allahu i madhruar, por ndoshta për hatër të një njeriu, të devotshëm dhe të sinqert, i cili natën me lutje e lutë Allahun e madhruar, mos me quhet Zotit dënim, me pezulluar Allahu dënimin, pastaj mundohet me urdhru për të mirë, dhe me ndalu nga e keqja, ndoshta për hatër të ti, Allahu i madhruar, e pezullon dënimin dhe nuk e lëshan mbi atë popull. Andaj, të drejtohemi te i madhi Allah, Azza wa Jall, me lutjet e tona më të sinqerta, duke e lutur Allahun me emrat e ti, të përsosur dhe me cilësit e ti të përkryera, që mos ta dënon këtë popull dhe neve bashkë me ta, mos ta dënon i madhi Allah, por të lëshoj rahmet dhe mëshirë, e ta udhëzoj këtë rinini veçanti dhe këtë shoqërinë për gjithësi, dhe të na bëj neve sebeb dhe shkak të cilët i udhëzoj dhe drejtojnë dhe qojnë për para këtë shoqëri. Allahume amin, Allahume amin, Allahume amin. Pastaj vëllezër musliman, bini istighfar dhe kërkoni falje të i madhi Allah për vetë vetën tuaj dhe familje tuaj edhe për krejt musliman, se Allahu është falis, Allahu është i mëshirshëm, e don faljen, e pranon faljen, andaj kërkon një falje ju nga ai te bareke ve teala. Estagfirullah li ve lekum ve li sairil mu'minin min kulli dhanbin fastagfiruhu innehu huwa al-ghafuru rrahim. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaidil mu'tadin.